Ish-ministri i financave Xhevdet Hajredini dhe analisti politik dhe ekonomik Visar Ademi ishin tëftuarit e radhës në emisionin debativ në televizionin Shenja. Ish-ministri Hajredini, duke folur për nismën e vëmëros për bllokimin e kuvendit, në përpjekje për të quar vendin në zgjedhje të parakoshme, tha se shumë ligje nuk mund të kalojnë dhe se qeveria nuk ka shumicën prej të dy të tretën. Kjo, si pas ti, nuk mund të quhet qeveri stabile. Shpesh herë edhe atë shumicën e thjesht, mënyrën se si do të praktikoj në parlament, se jemi, do të jemi thot në parlament, për do të blokojmë. Blokimin e ka shpik, mënyrën e bekim e dikur, bëdeja a shpik se ma me sukses edhe ma e kanë përdor filibasterin për të bloku parlamentin, deputetet e BDI-s, tash këto BDI-s janë në një pozit kështu interesante. Sërmojnë opozitën për metodat që ata po ashtu i kanë përdor. Dërsa analisti Visar Ademi i pyetur nëse veprimi vëmëros për të blokuar kuvendin mund të shkaktoj zgjedhje të parakoshme, tha se vëmëroja ka marrë një shtytës të fort nga zgjedhjet lokale për të kërkuar zgjedhje të parakoshme. Gjithsesi, thashë edhe një herë, opozita e ka të gjithë moralin politik apo ideologjikën politike të kërkoj zgjedhje të parakoshme, por unë mendoj se nuk duhet insistuar me qëllim që të blokohet shteti, sepse edhe një thash, Ukraina dhe procesi qershorit janë dy çështje që mbase nuk duhet të vijen ose zgjedhje ose shkaklimi i shtetit. Hajredini thosë 900 milion euro që shteti i mori hua nga fondi monetar ndërkombëtar duhen kthyer për 2 vite. Nuk është fondi monetar ndërkombëtar si banka botërore. Banka botërore jep kredi për zhvillim infrastrukturë. Për projektet ndryshme. Projektet mëdhaja infrastrukturore. Fondi monetar ndërkombëtar komunikon me bankën popullore, jo me Ministrinë e Financave. Këto tash, këto 900 milion, nuk janë dhënë, nuk kanë ardhur, as ashtu lehtë dhe vinë. Sot, nesër, misioni i fondit është këtu në Maqedoni, të shoha se për shka të t'i përdojnë. Ndërkaq, ekonomisti Visar Ademi thekson se këta huamarje nga shteti, gjeneratave të ardhshme, du t'u lënë hipotekat e mëdha mbi vete për mos zgjidhjen e asnjë politike, strategjike apo ekonomike. U duhet të jenë pesimist, por një vend i cili tërë kohës po mundohet të uazojë, të paguaj asistenca sociale, të paguaj pension, të zgjidhet me sindikatët për 1.5% rrogë, ky vend nuk meriton të ekzistojë sepse është në marginat ekzistimit vet. Tu nuk ke asë një projekt zhvillimor. Imagino një rrugë që duhet të jetë 10 km, të lidhen koridorët e mëdha strategjike po bëhet 20 vite. Nëse Greqia shishte ishur për të kthyer borxhin, neve si Maqedonia e Veriut nuk kemi se çfarë të shesmi, shtoi Ademi.